përshëndetje në zënës e dashur. Unë që Blerim Nuseni, me sim dënës e matematikës. Sot dhe të bëjmë ushtrime në lidhje me zbatimi të oreme se Pitagoras në kubë dhe kubojit. Dhe të bëjmë një përsëritje në lidhje me teoremen e në zbatimin e në sajtë të kubi dhe kubojitje. Kemi thonë që teorema Pitagoras mund të zbatohet për gjetjen e elementeve të ndryshme tek kubi dhe kuboidi. Shohim në figur elementet e kubit ku janë brinjët pastaj diagonalet e tij e kështu me radhë. Nga figura duket qartë se diagonalja e madhe e kubit në katror është e barabartë me diagonalen e vogël në katror plus brinjen A në 4 or. Me qenë se shqiet qartë që diagonalja vogël në 4 or, është e barabartë me A në 4 or, plus A në 4 or, kjo është e barabartë me 2A në 4 orë. Atëhere kemi. Diagonalja e madhe e kubit në 4 or, është e barabartë me 2A në 4 or, plus A në 4 or, e barabartë me 3A në 4 or. Pra, diagonalja e madhe në katëror është e barabartë me 3a në katëror, apo mundemi me thonë që diagonalja është e barabartë me a rënja e 3-shet. Në figurën e vazhdim është paracitur Kuboidi me elementet e ti si brinjët dhe diagonalet e ti. Nga figura duket të qartë që diagonalja e madhe e konstruktuar me në gjyrë të kuqe në 4 orë është e barabartë me diagonalën e vogël në 4 orë plus brinjën cë në 4 orë. Me qenë diagonalja e vogël në 4 orë është e barabartë me brinjen A në 4 orë plus brinjën B në 4 orë, atëhere kemi. Diagonalja e modhe në 4 orë e barabartë me A në 4 orë plus B në 4 orë plus C në 4 orë. Shambull ne, njësani syprinën dhe diagonalen e kubit me brinje a e barabart me 5 cm. Shohim zidhjen, shohim kubin, kemi me njësu syprinën e ti dhe diagonalen e madhe 2, e cilën e kemi shenu me shkronjën 2 të madhe. Dim që syprina e kubit është barabart me 6 herë a në 4 orë. Shqiprina është e barabart me vlerën e asë 6 herë 5 cm krejt në katror. Së e 6 herë 5 kur të ngrisim në katror në jep 25 cm në katror. Së e barabart me, 6 herë 25 në jep 150 cm në katror. Pra, shqiprina si është e barabart Kubi është 150 cm në katrorë. Tanë e shohim se si e njësojm diagonalen e tij. Diagonalia e kubit shprehet me anë të formulës d barabart a rënja e 3. dë barabart me, zëvëndësojmë vlerën e asë, e cilë është 5 cm, herë rënja e 3. Dë barabart me, 5 herë rënja e 3. dim që prafërsisht është e barabart me 1.73, atëherë kemi 2 barabart me 5 herë 1.73, 2 barabart me kryim veprimin e shumëzimit me 8.65. Pra, diagonalja e këti kubi është 8.65 cm. Shembul 2. Të njësohet sëprina dhe vëllimi i kubit nëse gjatësia diagonales së kubit 2 vogël është e barabart me 5 rënja e 2 cm. Dalimi e mes diagonales e madhe dhe diagonales e vogël është sepse shën e madhe e shënoj me dytë të madhe, ndërsa diagonalen e vogël e shënoj me dytë të vogël. Atëhere, shojmë zgjidhjen. Shqit qartë që diagonalja e dhëndë është diagonalja e cilja është konstruktuar me njërë të kuqe. Shqiet qarqe, diagonalja e vogël është e barabart me a rënja e dyshit. Zërën dësojmë vlerën e diagonaljas. 5 rënja e 2 cm e barabart me a rënja e 2. Pjestojna me rënjën e dyshit. Rënja e dyshit me rënjën e dyshit tjeshtohet. Në mbetet, a e barabart me 5 cm. Pro, brinja. A e barabart me 5 cm, apo thënë brinjët e kubit janë A e barabart me 5 cm. Dim që në syprina si përfoqës se kubit shprejet me onë të formule, së e barabart me 6 herë A në 4 orë. Zë dhe ndësojmë vlerën e asë, së e barabart me 6 herë 5 cm në 4 orë së barabart me 6 herë 5 kër ngritet në katror na ajet 25 cm në katror, 6 herë 25 kërën veprimi në shumëzimit, është e barabart me 5 djetë, atër e kemi, së prina si përfoqës se kubit është 150 cm në katror. Tani njësojmë vëllimin, dim që formula për njësimin e vëllimit të kubit është A, herë A, herë A, apo A në të trejta. Vë bërabartme, zëvëndësojmë vlerën e osë, 5 cm në të tretën. Vë bërabartme, 5 rë 5, 25, 25 rë 5, 125. Pra 500 në ngritim në fushit 3. Vë bërabartme, 125 cm në kub. Pra në zënë sëndoshur, njësuam suprinën, pas taj njësuam edhe vëllimin e kubit. Shambull 3 të gjendet gjatësia diagonale së kubit nëse dihen gjatësit e brinjeve. A e barabart me 12 cm, B barabart me 3 cm dhe C barabart me 4 cm. Ta një shohim zhivjen, në zënës të dashur shohim kuboidin, ne kemi me njësu diagonalen e cila është konstruktuar me njërë të kuqe. Mendimin e teoreme së Pitagores njësojnë. D në katror e barabart me A në katror plus B në katror plus C në katror. D në katror zëvëndësojmë vlerat e A, B dhe C. 12 cm krejt në katror plus 3 cm krejt në katror plus 4 cm krejt në katror. D në katror e barabart, 12 kër ngritit në katror në ep 144 cm në katror plus 3 kër ngritit në katror në, në ep 9 cm në katror katror, plus 4 kur ngritet në katror na jep 16 cm në katror. Kryejm tani veprimin e mbledhjes 2 në katror e barabart me 169 cm në katror. Rrënjësojm 2 barabart me rrënja 169 cm në katror. Dim që rrënja 169 shit është 13 shi, atëherë kemi 2 barabart me 13 cm. Pra, nëzënës të dashur, njësuam suam diagonalën e kuboidit, e cila është 13 cm. Shembol 4, të gjendët gjatësia e diagonalës dhe syprina e kuboidit nëse vëllimi ti është vë barabart me 144 cm me kub dhe gjatësia e bazave a e barabart me 8 cm dhe bë barabart me 6 cm kemi me gjithë diagonalën e kuboidit, si dhe suprinën e ti. Tani shojmë zgjidhjen. Dim që vëllimi kuboidit shprejet me onë të formules A, herë B, herë C. Zëvëndësojmë vlerën e vëllimit, e cila është 144 cm në kubë e barabartme, zëvëndësojmë vlerën e A-s dhe vlerën e B-s. 8 cm herë 6 cm herë c e cila është e pa njohur. 144 cm në kub e barabart me 8 herë 6, 48 cm në katror herë c. Pjestojna me 48 cm në katror, c e barabart me 144 cm në kub thyë për 48 cm në katror pjesë 144 me 48, atëhere kemi C barabart me 3 cm. Pra në zënës të dashur, gjetëm gjatësin e brinjës C e cila është 3 cm. Tani, duke aplikuar formullën për njësimin e suprinës e si përfaqës së kubuitit gjejmë suprinën. Së barabartme, 2 herë A, herë b plus a herë c plus b herë c. Zëvëndësojmë lerën e a's, b's dhe c's. Së barabart me 2 herë 8 cm herë 6 cm plus 8 herë 3 cm plus 6 cm herë 3 cm. Kryjmë vëprimin e shumëzimit brenda klopave, spari, së barabart me 2 herë 8 herë 6, 48 cm në katror, plus 8 herë 3, 24 cm në 4 orë, plus 3 herë 6, 18 cm në 4 orë. Tani, kryin veprimin e mbledhjes brenda klopave. Së barabart me 2 herë 90 cm në 4 orë. Kryin veprimin e shumëzimit, së barabart me 2 herë 90, 180 cm në 4 orë. nëzën së dashur, gjetëm suplinën e si përfaqës së kubuidit e cila është 180 cm në 4 or. Tani, njësojmë diagonalën e ti. Diagonalën e 4 orë e barabartë me A në 4 or, plus B në 4 or, plus C në 4 or. Duke aplikuar teoremin e Pitagoras për kubuidin kemi d në katror e barabart me a në katror plus b në katror plus c në katror. Dhe zë vendësojmë vlerën e a, s, b, s dhe c. d në katror e barabart me 8 cm në katror plus 6 cm në katror plus 3 cm në katror. d në katror e barabart 8 kur të ngrisim në katror në jep 64 cm katruor, plus 6 kur të ngrisim në katror në jep 36 cm në katror plus trekur të ngrisim në 4 orë në jetë 9 cm në 4 orë. Kryim vëprimin e mbledhjes, 2 në 4 orë e barabart me 109 cm në 4 orë. Rënje 2 e barabart me rënja e 109 cm në 4 orë. Dim që rënja 109 është 10.44, atëhere kemi 2 prafërsisht e barabart me 10.44 cm. Pra në zënës të dashur, Gjetëm gjatësine diagonalës së kuboidit e cila është 10.44 cm. Nëzënës e dashur, besme shpresën që me keni kuptuar. Falimin derit për vëmendje, miru pafshim në orën tjetër.